Si mendoni, a duhet legalizuar kanabisi në Shqipëri? Pro, pse jo? Pse pro? Pro, pse mos jesh pro? Një që do me pi e pi, sigurt e të kosh për ta pi, jo si gjithë me Hamburgut për një cigare ashash. Së është e drejtë. Nuk marrë vesh nga kje punë. Nuk mërë një vesh? Yes, nuk. E di një që farë është kanabis? Ja, se një farë. Ashash? Se kam përbu në njerë. Po mirë, besë se e di që farë është? Ja. Apo kundër është të legalizohet? Kur ta provet, të regaj. Absolutisht kundër. Se kundër? Sepse është një moralitet. Mendoni se rinia nuk e konsumon? Rinia pa tjetër e konsumon, por nuk do thot që duhet ta liberalizosh në mënyrë që ajo të bëhet më e përdorshme për rinin, ose më e aksesueshme, ose më morale. Nuk do thot që u legalizua diçka dhe është më morale. Shumë shtete të zhvilluara e kanë të legalizuar kanabisin. Patjetër, e keqja jonë është këtu që ne dhe vetëm shikojmë çfarë bëjnë tjerët. Kundër. Pse kundër? Rinia shkatërrohet. Po mendoni se rinia nuk e konsumon? E konsumon. Kundër. Pse kundër? Kundër. Kundër, ose dëshmë e për njerëzimin. Një shtetet mund të legalizojnë, po shumë dëshmë për njerëzimin ajo, nuk e konsumon, gjithsesi. Mi, po e modë të dekonsumon që dhe.